Përshëndetje, mirë se erdhët në FunDay. Praktikisht ky është takimi jon I fundit për këtë javë, kështu që do përshëndetemi në këtë premte për t'ju uruar një fundjavë shumë të këndshme, plotë për plot me dashuri gjithëve ju dhe sigurisht për të mos harruar që qëndroni me ne në gjitha rrjetet e mundshme sociale. Po mendoj në Facebook, jeni më së mirëpritur që të bëheni pjesë e jona, në Instagram gjithashtu, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in tv.al. Duke qenë se gjithmonë të website-in më përmend kështu dhe lidh drejt përshëndetje me këngët shqiptare duhet t'i votoni praktikisht. Sot I kemi kalkuluar votat tuaja në tv.al/top 10 edhe fal këtyre votave kemi mundur të ndërtojmë like Shqip top 10. Që do të thotë në pjesën e dytë FunDay do dëgjoni përveç se 10 këngë shumë të bukura. Pjesa dërmuese janë këngë të reja, do kënaqeni kështu dhe me një informacion të detajuar për këngët më të mira të kësaj jave, duke kaluar nga vendi 10 tek vendi I parë. Se mos harroni që ne edhe zgjohemi bashkë të dielave në një radio 105.7, ne ridëgjojmë kështu playlistën muzikore të 10 këngëve më të mira. Tani, e dishmja ka qenë totalisht një ditë me boom sa u takon këngëve të reja, ka lançuar më në fund erdhi kënga e Lipa me Garrix që ne kemi dhe sot Hot of the Day. I shumë pritur dhe shumë pritur ka qenë gjithashtu edhe klipi zyrtar I Taylor Swift edhe Zayn që prezumohet që edhe kolona zanore ndryshe 50 Shades of Grey, 50 Shades Darker tani më I quajtur që do të vinë në 9 shkurt me sa kemi kuptuar. Edhe ky klip ka dalë tani më, është ajo rëmuja e madhe që bëjnë në një hotel në Londër, këto që thyen gjithçka etj. Mbetet për të parë dhe kjo me kalimin e kohës. Do të flasim kështu për komentet që ju keni bërë në Facebook dhe do kemi një top 5 shumë interesant ku në fokus ka personazhe shqiptar që kanë lidhje gjaku midis njëri tjetrit. Se për kë bëhet fjalë edhe me foto, a ishte ky një parakalim? Të premteve nuk shoh fare praktikisht. Që ato syzet I kam me të vërtetë shumë të nevojshme. Tani si kunder më ndërpreu fjalin. Top 5 I ditës së sotme më shumë interesant shoqëruar dhe me foto ku në fokus kemi personazhe shqiptarë, ose ndryshe 5 personazhe shqiptarë të cilët kanë lidhje gjaku midis njëri tjetrit edhe janë gjithë sfapshëm dhe I shohim në ekran, në rrjetet sociale e kudo tjetër. Unë mendoj që jemi gati, ju çuna jeni gati për të filluar për sot, përshëndetja fundit, do jeni qetrinja 2 ditë, nuk do ta shikoni surratin e Fatmës vërdall dhe ky është lajm I mirë po ta mendosh. Do t'illi Rihanna dhe Drake që vetëm punojnë dhe fillon FunDay. Okej, u bë dhe kjo se, si që keni kuptuar, kemi qik fiksim të vendosim të kamerat me njëra tjetër. Marrim dhe kamerarë nisit edhe me të që të mbarëm punë njëre mirë që se po bëjmë kështu koleksion kamerat. Gjithë se ishte shumë e bukur, bravo të shumë. Për të 100 herë, bravo, e mbyllët dhe të premten me shumë dashuri. Tani është 27 janar praktikisht ditën e sotme, po që iku dhe janari dhe zyrtarisht në imin 2017 dhe muajin e parë me zi e kuptojmë edhe kam idenë ato që akoma në detyrat e shtëpisë shkruajnë Tiranë më 27 janar 2017 akoma shkruajnë 2016 se ndodh mua po pas ndodhur historikisht në shkollë që e konfuzoja këtë. Vjen shkurti, pastaj kemi festën e dashurisë, kemi 50 Shades Darker, e shumë gjëra interesante që sjell shkurti për gjithë ne. Në këtë 27 janar më që së është takimi I fundit I FunDay për këtë javë, ne dërgojmë shumë puthje për gjithë ato që po na ndjekin, gjithë fan lover kudo ku ndodhen, edhe ndër të tjera dërgojmë shumë dashuri për gjithë ato që sot festojnë ndonjë ditëlindje, ndonjë përvjetor dhe gjithçka tjetër. Nëse keni ndonjë festë aty vërdall, gëzuar. Tani, në këtë 27 janar përkujtohet ditëlindja, dita e lindjes e një ndër figurave më të rëndësishme të muzikës, kompozitori legjend I shumë dekadave dhe viteve, që është Mozart. Domethënë, jo të gjithë e njohim kështu dhe dim bëmat e tij që ka qenë një fëmijë gjeni etj, ama e kemi super të dëgjuar, nuk ka gjenerata që nuk ka dëgjuar Mozart apo lexuar në librin e muzikës në shkollë. Prapë do e bëni këtë me këtë kamerë, po s'u fiksuat kaq shumë shumë. Okej, bravo. Doni prapë do të rritim duket, prandaj e bëni. Super, tani, gjithashtu feston vajza e kitaristit të bandës Oasis, Noel
që këtë mbiemri duhet ma thot pak një nason, e kam shumë të vështirë ta citoj. Është 17 vjeç Anais, është vajza e kitaristit të bandës Oasis dhe festonte një modele nga Anglia, e cila në 2009 u listua ndryshe si top 30 modelet më të mira dhe më të paguara të botës. Po flasim shumë për Lily Donaldson, që është 30 vjeç në ditën e sotme, ama nuk duket fare, nuk e di pse tek modelet dhe shumë personazhe, koha i përkthel kështu dhe stopojnë vitet dhe ngrin vitet. Do sillim, nuk ka si të mungojnë FunDay nga hera, një ndër personazhet më të rëndësishëm të muzikës. Ajo bën muzikë shumë bukur për vete, shkruan dhe krijon muzikë edhe për të tjerë. Është Sia, kësaj here me një mesazh shumë të rëndësishëm, Never Give Up. Vjen kështu dhe kënga e bicikletës. Sado që të kalojnë kohë dhe Shakira ti këndoj dhe shantazh dhe ku dëgjojnë çfarë këngësh tjera bën, kënga e bicikletës mbetet dhe preferuaret e mia, por se është shumë pozitive një herë. Sot është edhe diel dhe nëse është ditë me diell. Dhe nëse ju nuk e keni bicikletën kaq katastrofale siç e kam unë aktualisht, që çunat nuk e kanë bërë zemrën gur ta rregullojnë ta sistemojnë, merrni bicikletën dhe shëtisni. Nuk e di pse unë kur dëgjoj këtë këngë më vjen Shkodra ndërmend, ju përshëndesim gjithë shkodranët, se vetëm atje kanë parë shumë bicikleta dhe aq bukur që shëtisin nëpër rrugët e Shkodrës. Tani, për të mos e shpërqendruar vëmendjen, top 5 që vjen tani kanë në fokus personazhet shqiptarë të cilët kanë lidhje gjaku me njëri tjetrin dhe janë gjithë të famshëm në një profesion apo profesion tjetër. Për këtë bëhet fjalë, ne kemi 5 personazhe dhe foto të kësaj natyre që i zbulojmë bashkë. Së pari, sjellim motrat seksi të Top Channel, Luana Vjolca dhe Marina Vjolca. Dy motrat e njohura të showbizit janë kushërira me këngëtaren Evi Reqi. E ka pranuar edhe publikisht të fundit dhe madje sa herë që Evi vjen në Tiranë, më të janë gati të pandara. Sipas disa informacioneve, kanë një lidhje gjithashtu edhe me Masterchefin ton të dashur, Alfio Rotani. Robert Berisha është i radhës, i cili do të vi tani, ndryshe njohur si Roberti i Norës, është vëllai më i madh, është vëllai i madh i babit të bebit të Tunës. Okej, jemi të qartë këtu besoj. Është Roberti dhe Patricia, janë dy vëllezër të dy merren kështu praktikisht me muzikë. Roberti i bie tjetër edhe kunati i Tunës. Për të kaluar tani më tek një tjetër personazh është Eneida Tarifa, është kushërira jon Tarifës, këngëtarit të njohur shqiptar që po zhvillon karrierën e tij në Holand aktualisht. Madje kanë bashkëpunuar edhe për një këngë Together, e cila as u kohë kur u lançua u prit mjaft mirë nga publiku. Do të kalojmë tani tek dy emra shumë të suksesshëm të tregut muzikor shqiptar, janë pa diskutim 2x2 dhe Capital Team. Dy artistët kanë bashkëpunuar një sër prodhimesh muzikore, edhe jo më kot madje, sepse 2x2 është daja Capital Team, madje e ka mbështetur që në ditët e para të karrierës tij muzikore. E mbyllim kështu me të preferuarit ton. Është Albi sa ka i prezantuesin reporteve ose ndryshe i agjendës ose ndryshe i njohur si mashkulli më seksi me mjekër se kështu e nxori dhe Anabel. Është i njohur, ka një lidhje me Çilieta Xhilagën. Këtare kanë një lidhje gjaku diçka e tillë. Për të ndaluar, kemi më personazhe apo kaq ishin? Okej, këto t'i themi vetëm me gojë. Se nuk kemi foto si duket. E dini tani më që dhe Valbona Mema ka një lidhje me Jessica Pole, ja tek e shohim tani. E keni kuptuar se nga e trashëgon Jessica talentin, dhe Roza Lati është kushurir me prezantuesen Romina Ruda, dhe kush e ka kaluar atë epokën e formateve televizive për fëmijë të TVSH, e njeh Rominën edhe e don shumë madje, unë kam dhe shoqë që dyja i përshëndes shumë. E duke qenë se po flisnim për lidhje fare fisnore dhe do ktheheshim pak në nostalgjinë e fëmirisë etj. Kënga që vjen tani i rri më së miri situatës është Ed Sheeran me produksionin e dytë lançuar, Castle on the Hill. Tani një pyetje kam unë, pse Martin Garrix ka një fiksim me këngëtarët artistët shqiptarë të reja që po debutojnë në industrinë e muzikës jashtë territorit shqiptar? Kjo është mëse e sigurt. Ne mbajmë mend bashkëpunimin e suksesit që Martin Garrix pati bashku me Bebe Rexhën në këngën In the Name of Love, dhe kështu DJ holandez kanë zgjedhur që sërish të mbetet tek artistët shqiptarë edhe shumë talentuar, siç është Dua Lipa e radhës. Ne dje folëm edhe në Facebook te imase këdorit më shumë Bebe Rexhën apo Dua Lipën etj. Për gati një javë Dua Lipa lançonte non stop në Instagramin e saj që kënga dhe bashkëpunimi i suksesshëm Scared to be Lonely së bashku me Martin Garrix do të vinte të premten, dhe kështu erdhi të premten. Nuk e di, ai ishte luftë kokë më kokë midis dyshës në fjalë dhe Zayn dhe Taylor Swift sa i takon këngës.
Po di them që të dyja janë me të vërtetë shumë bukura. Ne kemi zgjedhur që sot ta quajmë House of the Day ndryshe. Është personazhi i cili e ka luajtur këtë këngë Martin Garrix dhe në shumë nga koncertet e tij pas ta bënte me klip zyrtar. Madje kënga është cilësuar si një kombinim perfekt midis dy artistëve. Të shohim si do të ecë sa ajo të këngë klasifikimeve apo klikimeve etj. Unë jam së tepërmi kurioz për ta parë, shohim bashkë. Do të shkojmë tani në Facebook sa i takon kësaj puntate, do të lexojmë shumë komente që ju keni bërë në Facebook në Tv Albania. E gjithmonë është bërë kështu tani fort zakoni, që ne kur flasim për Facebook dhe komente që ju keni bërë, së pari duam të falenderojmë shumë që jeni pjesë e jona, dhe së dyti ju bëjmë një ftesë të bashkoheni gjithmonë në rrjetet tona sociale. Ne jemi në Facebook, jemi në Instagram, jemi në Twitter, jemi në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.k, gjithmonë në emrin Tv Albania, kështu që bëuni pjesë e jona, ti merrni gjërat me sportivitet, me pozitivitet dhe të jeni super mega pozitiv ndër të tjera. Tani ja filloj ky tabletit më ketinat. Sot po flisim për personazhin tuaj të preferuar që keni, televiziv qoftë ky, po dhe që e keni lagjën, nuk është problem fare. Kështu le të lexojmë komente që follower kanë bërë dhe nuk janë kursoj fare, për këtë meritojnë shumë dashuri nga të gjithë ne. E nisim kështu me më besnikun e besnikëve që është Dona. Personazhi preferuar thotë nuk e ka për mua për 2 sekonda. Është pa diskutim Fatma që të verbon me bukurinë e tjerë, kjo është pjesa ku më skuqem. Arla thot haj byrek, sa për te e mën për mua është Majk, është më yll, dhe më përshëndet me një këngë të ti. Do të mbroj diçka Majk, e kemi pjesë të lekë, shqip të tem pak më vonë, kështu qëndron me ne do ta shohim ku është pozicionuar. Esmeralda thot është noisy pa diskutim. Esterina thot përshëndetje Fatma, në rast të parë dua t'ju uroj se keni një super emision, që bim goja, dhe së dyti, përgjigja e pyetjes është Butrindi dhe Arilena. Arlindi thot personazhi mi preferuar është Gjensila dhe Beskallaku, Dini thot Alban Skëndera, Isia dhe David Guetta, DJ Viki thot Endri, Jurgeni thot Arilena normal, Dritjeta thot Kida, unë e di që është Kida komenti, pa i lexuar fare e kuptoj se për kë bëhet fjalë. Ana thot përshëndetje, personazhi më pozitiv më i dashur. Okej. Albina thot janë Geti, Adriani, Floriani, Ledri. Floi thot Dua Lipa, Sia, Justin Bieber. Leonardi thot është Noisy, Shawn Mendes thot Aira, Eminem thot Sara, Katerina thot personazhi im preferuar shqiptar është Dafina Zeqiri, ndërsa të huaj është Rihanna, Enola thot Alban Skëndera është unik, Ahmet Riza thot Enca, Enea thot Stresi dhe Cristiano Ronaldo, ndërsa Lindi thot Haj Fatmush, personazhi VIP që pëlqej shumë është Gjensila Myrtezaj, Kida dhe Mike. Mevlani thot Eminem, Enki thot Taiga, Deni thot Rosela Gjilbeku, e të tjerë, sa larbish më ka në këto komente, nuk dia do mund ta bëjmë llogarin fund për të zgjedhur një atë më të preferuarin. Do të thithim tani një personazh që ajo është kaq i vogël, ama famën e ka shumë të madhe dhe ka patur produksione shumë bukura. Kur ti çon në përmend Inën, këngëtare rumune shumë talentuar, vinte mend edhe Vera dhe këngë që përgjithsisht i kam me këtë tematikë. Ne ta sillim tani. Ne përgjithsisht të premten, se po qohem tani, se kemi edhe këtë shalën jashtë, të premte përgjithsisht e quajmë e premtja sportive, po sot është e premtja e këngëve të reja, domethënë nuk e di çfarë është bërë këtë vërdall në rrugën muzikore shqiptare, po andej nga bota sikur i kishin lënë gjithë këngët për t'i nxjerrë sot, domethënë, edhe nuk kishin menduar për të nesërmen apo një ditë më vonë. Kështu që vjen Hot of the Day e dyta për të javë, ju keni çfarë të zgjidhni, doni Martin Garrix me Dua Lipa apo doni Zayn me Taylor Swift, që sjellë një ndër këngët më të shumë pritura që njerëzit më si prisin ta shikoni çfarë është bërë vallë në klipin e I Don't Wanna Live Forever, që qëllon të jetë një ndër kolona zanore kryesore të 50 Shades Darker. Tani, ne kemi folur edhe më herët që po përgatiteshim për klipin e këngës, madje kishin bërë namin në një hotel në Londër teksa dhe e kanë xhiruar, duke thyer objektet e mundshme gjithçka çfarë gjeni përpara, rreziqet e ndonjë sanitare që u ka dalë kanë kapë dhe kanë kthyer shumë përmbys. Mezi kemi pritur më në fund erdhi momenti. Është bashkëpunimi i parë midis Zayn dhe Taylor Swift. Kënga që një dashuri me dëgjim të parë është për folur tej mase për faktin që do të jetë edhe kolon zanore 50 Shades Darker. Është herë e parë që i shohim bashkë të personazh dhe kam idenë nuk do të jetë e fundit se deri më tani është pritur mjaft mirë. Klipi i shkon së tepërmi edhe këngës, duke qenë se është pak misterioze, dark, kështu referuar tematikës këngës, është pozicionuar mjaft mirë në chartet muzikore, akoma pa klip zyrtar. Është koha ta shohim gjithë bashkë, vetë janë këngëtar shumë mirë në klip, duken dhe aktor perfekt. I shohim. My way over to my favorite place. I gotta get my body moving, shake the stress away. Okej, para se këtu shndrohet në një kështu
diskotekë se filluan të ndjejnë ritmin. Unë njotoj që pas pak do të fillojmë me Like Shqip Top 10 me 10 këngët më të mirë që bëuni gati për të dëgjuar së bashku chartin muzikor më të mirë të kësaj jave nga vendi 10 tek vendi i parë. E ndërkohë mund votoni sa t'ju doj zemra në intv.com/top 10. Tani do të bëjmë pak atë parakalimin e programacionit, jo më parakalim strisha se 2 parakalime bëhen këtu. Jo, në fakt 3 parakalime bëhen. 1 është ai i strishave, 2 është i Fatmës, edhe 3 është ai i programacionit që vjen në INTV. Duke nisur nga 17:2.00 ndryshe sapo mbaroi FunDay, ne mund të shohim po plan një serial ku në fokus ka adoleshent, pasionin e tyre për fotografinë etj etj. Krip dhe piper me Alfion dhe Indritin do të vinë në 18 dyshin orën 6, ku do të jenë çuat receta interesante të kuzhinës. Një recetë do ta ndajnë prapë me ju kështu për ta mbyllur javën këndshme për gjithë ato që ju hajë diçka, do ua shuajnë urin, Alfio edhe Indriti, po vetëm duke i parë, se nuk është se do ju sjellin ushqime në shtëpi. Tjetër, pasi mbarojnë çuna 30 minuta më vonë, është Iliri i cili ju jep informacione detajuar sa i takon lajmeve kështu, është edicioni informativ In News. Ndryshe, do të kemi një takim të radhës të fundit për këtë javë edhe me Rudin e Mateo në orën 19:00 me Trejat, edhe është një dokumentar shumë i këndshëm që ju shoqëron në 8 të darkës. Zoom In, ndryshe, ju dedikohet femrave dhe rasteve të dhunës kundrejt tyre. Sinemania do sjell sot Cash aka Cash, që është një film shumë interesant për të parë në 9 të darkës, dhe Shtuna dhe Diela ka disa tipare interesante të tipit do të jenë filma vizatimore dhe për fëmijë edhe domethënë për fëmijë është thjesht emri se mund t'i shohim gjithë vdesin për filma vizatimor në paraditën e së Shtunës edhe paraditën e së Dielës. Do të keni Gossip TV gjatë kësaj fundjavë, do të keni edhe Tekun me Ariolën të intervista që ajo bën me personazhe të njohur të skenës shqiptare dhe mbi të gjitha do të mund të ndiqni gjithë filmat që ju keni humbur gjatë javës. Sinemania, qofshin këto komedi romantike, qofshin thriller, thjesht komedi familjare, gjithë filmat që janë transmetuar gjatë kësaj jave. Në rast se i keni humbur, do të mund t'i shikoni gjatë Shtunës edhe gjatë Dielës. Sigurisht që fundjava është edhe për party, e nëse The Weeknd thot Party Monster, kështu duhet jetë. Shohim. Me që se mu kujtua Chris Brown tani, ora kujdes makinat njerë, mos e epi në i shoku në i shoqe, se mund përfundoj si Lamborghini modest i Chris Brown që të bërë cop-cop, se kusha kështë marrë një shëtitje dhe kështë preferuar të ziste trotuarin dhe jo autostradën, nuk e morën vesh, gjithse si di është bërë namni si ishte bërë cop-cop makina e Chris Brown dhe krye fundit nuk e kishte ide, kështu që kujdesën makinat tuaja. Keni kujdes të fundit. Tani, kemi startuar, po startojmë, më saktë dhe më mirë, Like Shqip Top 10, ndryshe, dhe këngët më të mira të kësaj jave. E në vendin e 10 vjen një personazh shumë interesant. Ne po lëbojmë kështu që ta kemi shumë shpejt në emision, bëhet fjalë për kantautorin që nëse u them Shpadeda, ju të gjithoni ëndërroj. Ka marrë pjesë kështu në Top Fest, ky ka qenë debutimi i tij i parë. Mjaftonte një kitarë, kështu është pak a shumë familja e Sheeran, edhe këndonte ëndërroj aty, ëndëronte. E bëri gjithë gocat të ëndërrojnë për Shpadedën asë kohë, dhe sot e kësaj dite, target grupi i fansëve të tij janë shumë vajza dhe çmendën madje pas Shpadedës. Është gjithmonë interesant dhe shumë i veçantë në muzikën që ai sjell. Kënga e cila është bërë për herë të parë pjesë e Like Shqip Top 10 titullohet dhe quhet ndryshe Ninull. E di pse më pëlqeu përveç klipi që është shumë bukur realizuar që do ta shikoni tani. Më pëlqeu sepse ne kemi gjithë jetës që gjithë mbajmë mend prindrit kur na këndojnë Ninulla, ama është bumerang që bëhet. Vjen një fazë ku ti duhet i këndosh mamit apo nënës, apo kur di unë kush ti ka servir të Ninullat në vegjëlinë tënde. Ky është dhe fokusi dhe këtë temë trajton Shpadeda te kënga e tij që në një farë mënyrë është rikthyer me të vërtetë bukur. Për herë të parë pjesë Like Shqip Top 10 me Ninull, Shpadeda vjen në vendin e 10. Kemi dëgjuar vendin e 10 të Like Shqip Top 10 për të kaluar tani më tek vendi i 9. Në vendin e 9 është rikthyer një personazh muzikor shumë i dashur i cili është rritur në skenën muzikore. Tani në gjithë vazhdojmë të themi Floriani i vogël, pas ka sa ai nuk është i vogël. Unë ju kam treguar edhe sekretin sa herë takoj për shkakun ngrihem kështu me listave, është tmeshme, është pamundur të takosh Florianin kështu pa taka. Është e vërteta. Unë kam shumë xhan, e kam thënë dhe e kam treguar tani më. Ju e keni shumë xhan, mos të bëjmë ato fokuset nga afër se të ndora për jashtë. Faleminderit. Nuk e kam qef. Të mos tani që janë ditët mia më të mira. Gjithsesi, teksa po flisim për Florianin, javën e kaluar mungoi në Like Shqip Top 10, nuk ishte pjesë e kësaj playliste. Është rikthyer tani më, është rikthyer më mirë se kur, është në vendin e 9 me Hey Zemër që produksioni i tij më i fundit i kërcyer shumë se jo dhe shumë pozitiv. Ne do ta shohim tani bashkë Florianin në vendin e 9.
Jemi në vendin e 8, kjo është kënga e 8, më e dëgjuar, më e plejuar dhe më e votuar e kësaj jave. Mos i kurseni votat për personazhet shqiptar, mjafton të shkoni në intv.al/top10, gjeni një ndër këngë që parashtrohet aty dhe bëhet automatikisht pjesë e kësaj top liste. Tani, ne jemi tek vendi i 8 dhe këtu është kantautori më i dashur i momentit, gocat vdesin për të, gocat vdesin për nusën e tij, gocat vdesin për vajzën e tij. Është bravo, e gjetën në regji. Është Alban Skëndera, i cili nuk ka shanse të mungojë të paktën një herë në këtë playlist dhe ju nuk ka shanse të kurseni votat kundrejt produksionit të tij Angel. Nga gjithë ato këngë që solli gjatë verës, që solli gjitha për një herë, kjo rezistoi më shumë Angel për shumë arsye, për prezencën e mirë jam, për dedikimin e bukur të dashurisë dhe për faktin që këndohet ndjenjës më të bukura dhe pozitive në këtë botë që është dashuria. Kush e ndjen veten Angel? Le të përshëndesi veten apo dikën që zgjon tek ju pjesën më të mirë. Do të vi tani Alban Skëndera dhe referuar javës kaluar duke bërë këto kalkulime që ne i bëjmë çdo javë praktikisht, është ngjitur me një pozicion. Nuk është më në vendin e 9, por këtë javë në vendin e 8, Alban Skëndera me Angel. E kemi thënë që kjo është ndër bandët e mia të preferuara muzikore Rixton, por që do të shumë të punëmëroj ditë derisa të vinë me një tjetër produksion britanik në fjalë se janë super mega interesant e të talentuar. Një dyshë muzikore do të vi tani në vendin e 7 kështu, e cila referuar javës kaluar ka rënë me 2 pozicione. E mësuar që Kida dhe Gjensila së bashku me bashkëpunimin super suksesin lent theksohet, edhe duke u nisur nga shlikimet edhe nga fakti sa ka qenë pjesë e Like Shqip Top 10, që ka qenë në vend të parë, edhe nisur nga komentet që u bënin gjithmonë për këto 2 personazhe, ka pasur me të vërtetë një sukses shumë të madh. Javën e kaluar ne kishim në 5 më të mirat në zonën e nxehtë, tani më ka një lëkundje të vogël në pozicionin e tyre dhe vinë kështu në vendin e 7. Të dy gocat janë shumë dashur publiku shqiptar, po fliten edhe për pamjen e tyre së tepërmi, mbeten shumë të bukura dhe shumë pozitive në këtë film. Tani është Kida së bashku me Gjensile në vendin e 7. Shumë të nga inate që mos e bërëm më, po jo, që nga në top form. Me pak stimulim, po mirë është. Okej, ne jemi praktikisht në vendin e 6 tani më, dhe për pak fare e kisha harruar dhe këngën, po jo, nuk të njëni të harrosh. Se pati atë periodu që të gjëja mëngjes, drek, dark dhe mes vakteve, më regjeja kudo si këngë. Ne jemi në vendin e 6 kështu, edhe gjithashtu në këtë pozicion dje një new entry dhe një hyrje e re. Ajo është një ndër personazhet më interesant në showbizin shqiptar. Edhe mos tani që ka rëdhun çik flokët e kapat të bishtin, por flasim për kapitalti që shumë pak dim nga jeta si personale. Darjet publike i ka gjithmonë më shumë të kursyera kështu, po mendoj televizive se në Instagram dhe në Snapchat e keni non-stop të shkrepin, ama çdo muaj vjen nga një hit dhe qëta këngët janë mirë të pozicionuar në playlista muzikore, në klikime dhe në koncerta i bën gjithmonë namin. Po flasim për kapitalti që vjen ndryshe kësaj herë. Do thoni ju pse. Ka bashkëpunuar me 2 emra që janë të famshëm ndërkombëtarisht, kështu dhe jo vetëm në Shqipëri. Është Makro dhe DJ Nika. Tani shpresoj taksirat çuna, nëse ua kam bërë lëmsh emrin, nuk është faji im. Stella Guerra, ky është dhe titulli, nuk është faji im, prapë që ju vendosni titull të komplikuar, gjithsesi, është një këngë shumë për të kërcyer. Normalisht tematika është gjithmonë unë jam më i miri, më i bukur, më i vështirë, kështu ndodh me gjithë reperët, ama gjithë fanët e Kapitalti, ky është momenti juaj në vendin e 6 është K-pop. Okej, sot në Facebook më herët ku po lexonim komentet që ju kishit bërë, po flisim shumë për personazhin tuaj të preferuar, e ndër komentet dhe normalisht i shumë përmendur ishte edhe Mike, edhe një ndër komente që nuk kujtohet emri tani se e dini që unë kam memorie me shumë njolla, ishte për Mike dhe thoshte më përshëndet me një këngë të tij. Kjo përshëndetje është për ty që preferon Mike, për gjithë ju që preferoni Mike. Tani, seriozisht me këto fokuset nga afër. Po pse e morreni kaq shumë nuk e kuptoj. Okej, në vendin e 5 edhe në zonën e nxehtë do të vi pozicionuar ndër reperat më të këndshëm dhe më një të Baba Star siç është Mike. Shumë aktiv në rrjetet sociale dhe shumë aktiv në lajmet e rozh gjithmonë sa për ndarje, madje tani po flitet që ai është në një relacion dashurie me një vajzë misterioze që po i dedikon status dhe ku di unë se çfarë, mbasi në fund ditës mund të jesh në ping-pong mediatik kështu. Fund ka qenë balada produksioni i fundit i tij dhe balada e dashurisë që jepte fund një marrëdhënie dashurie të paktën. Kështu prezumohet edhe në tekstin, edhe në klipin që Mike ka lançuar. Është në stop nëpër koncerte. Është gjetur me një pozicion nga java e kaluar, domethënë nuk është më në vendin e 6, por vjen në 5 këngët më të mira të kësaj jave. Është Mike me fund vendi 5.
Prit se kam diçka. Ne jemi në vendin e 4 tani, mo kemi dëgjuar në vendin e 5 majt me fund, rikthehemi kështu në studio për të zbuluar vendin e 4 dhe këngën e 4 më të suksesshme të kësaj jave në Like Shqip Top 10, edhe ndër të tjera është një new entry, është një këngë që sapo është bërë pjesë e kësaj top liste. Tani, kush ka ndonjë ex që i kujtohet, të ngrej dorën? Fation, me ty e kam. Ok, halova, një bërë fiksim se kam patër Fationin aty mal, që nga trova emri. Okay. Për gjithë ato që kanë patur një ex dhe kujton exin, unë nuk e kam akoma atë fatë që shërzotit gjithsesi Gent Fatali ju ka ardhur në ndihmë për gjithë ju që kujtoni do njerë exin, e kujtoni me dashuri, e urreni, more e shahni, i bëni blog, hapi një adres fallo për të kontrolluar çfarë bën ai exi etj etj. Unë jam me një parim, mbasi kjo është arsye pse jam kështu, më shumë duke qeshur se sa me këto vetullat e ngrysura, sepse nëse një gjë mbaron edhe kaq secili trofi jetën në vaj dhe gjërat përgjithsisht mbaroj sepse fillon një më e bukur edhe më interesante, kështu që nëse ai ose ajo nuk është në jetën tënde, ka një arsye, nuk s'ka merituar kurrë. Kështu kam idenë me mua dakord është edhe Gent Fatali pa çka se e tregon ndryshe. Është rikthyer Gent Fatali pas suksesit të madh që pati gjatë verës bashkë me Samantën me ça bojna na e dina, vetëm ato dy e dinin. Është rikthyer me një këngë dedikim për eksin, edhe kam parë, madje ka bërë një lojë në rrjetet sociale, ato që bënin share këngën i merrte në telefon, thante thoshte hey, allo bre, unë jam Genti etj dhe ka qenë shumë interesante edhe kjo si episod. Për herë të parë është pjesë e Like Shqip Top 10 dhe është goxha mirë i pozicionuar, një këngë dedikuar gjithë eksave në përbot, është Gent Fatali në vendin e 4 me eks. Jemi në vendin e 3 tani më, dhe shoqja një pozicion kështu, po gjithsesi jemi në zonën e nxehtë, to janë 3 këngët më të mira shqiptare, më të votuara sa i takon kësaj jave. Tani, në vendin e 3 praktikisht vjen kënga që javën e kaluar ka qenë on top, edhe ajo më e suksesshmja, një këngë që ditën e parë që u lançua, domethënë unë kisha frikë të dilja rrugëve të Tiranës, se nga 3 makina, 2 pa diskutime kishin maksimum në allanet e Flor Majesit. Rrezik ishin duke bërë ndonjë video dhe nxirrin në rrjetet sociale sikur po bëjnë videoklipe, për shembull unë jam Flori ti e DJ Viki dhe bërin aty sajonin diçka. E kam bërë unë me Kelvin në grim këtë, domethënë po, mos e shikoni atë videon. Në allanë e 2 vjen si një vazhdim i allaneve të para që qelluan të jenë një sukses me të vërtetë shumë i madh. Javën e kaluar Flor Majesi pa diskutim ndër më të suksesshmit e tregut muzikor shqiptar, bashkë me DJ Viki që është edhe DJ i tij, ne kemi pasur në studio dhe shumë fani dhe pozitiv si personazh. Ishin javën e kaluar ka qenë të parët me allane, për këtë javë bien kështu me 2 pozicione. Gjithsesi kjo është një këngë për t'ia ngritur zërin televizorit dhe për ta dëgjuar, për ta kërcyer në maksimum, është vendi i 3 i Like Shqip Top 10. Duam kom shiun, me qëtë të zhurba, që në kejtë fiksit nga hera. Jemi në vendin e 2, kemi dëgjuar kështu Florin dhe DJ Viki që është pozicionuar të tretët për këtë javë sa i takon Like Shqip Top 10, e tani do të shkojmë tek vendi i 2. Kjo është një këngë shumë e bukur dashurie. Unë e kam thënë të arsyën që gjithmonë të merr malli për dikën nëse ti ke dikujt apo asajt apo çdo një objekt apo shtëpi të vjetër, i ke dhënë kohë nga jeta jote të merr malli për fenomenin nëse jo për konkretisht personazhin. Dhe tamam këtë temë për çdo që kanë mall për dikën, kështu e përcjell edhe Gent që unë taksi jashtë do të them mbi emrin ose ta kopjoj. Prev Luka, okej, më duket se e thash për herë të parë gjithë ditën me ndihmën e Inës Gent, Prev Luka se bashkë me Lyri Karison kanë ardhur kështu një bashkëpunim për të parë me njëri tjetrin, ama ka rezultuar me të vërtetë shumë suksesshëm. Atë merr malli për mua. Është një këngë shumë e bukur, ka qenë që ditë e parë që është lançuar pjesë e Like Shqip Top 10, ka arritur të jetë edhe në vend të parë, madje gjithmonë referuar votave tuaj që keni dhënë me që jemi në këtë pjesë, ju ftoj që të votoni, edhe tani është riformatuar playlista, kështu që zgjidhni një ndër këngët që më shumë ti doni në Like Shqip Top 10, ndryshe në intv.com/top 10, votoni aty do ta bëjmë pjesë të kësaj top liste. Mos harroni që ne do zgjohemi bashkë të dielën në 10 mëngjesit në In Radio 105.7, duke ridëgjuar kështu këngët më të mira nga vendi i 10 tek vendi i parë. Ne jemi në vendin e 2 aktualisht, janë gjetur me një pozicion çunat, atë merr malli dhe dëgjojmë tani vendi i 2. Jemi në
thuhet finisht. Jemi në finisht tani, eksakt në finisht. Do dëgjojmë dhe do zbulojmë vendin e parë të Like Shqip Top 10. Faleminderit shumë gjithë atyre që kanë votuar në intv.al/top 10 për vendin e preferuar, që mund ta bëni tani. Përpara se ne të zbulojmë këngën më të suksesshme të kësaj jave, më të votuar të kësaj jave, më të dashur të kësaj jave, le të bëjmë kështu një parakalim në pozicionet ose ndryshe një countdown. Arlis ti në këmbë ti si rrallë herë. Çka ka ndodhur? Ka ndonjë problem sot? Çunat e mi sot janë gjithë shumë interesante dhe çuditshëm, domethënë, edhe mezi po kuptojmë të gjithë flasim, kjo është rëndësishme të gjithë flasim. Edhe po nuk kuptohem jam ma. Edhe kjo kënga në sfond më pëlqen shumë. Është zgjedhje shumë inteligjente madje, sidomos për situatën. Do të kalojmë deri te countdowni ndryshe i 10 këngëve më të mira të kësaj jave për të zbuluar dhe vendin e parë. Në vendin e 10 për herë të parë pjesë Like Shqip Top 10 ishte Shpadeda me Ninull. Vendi 9 riktheu sërish në këtë top list Florianin me Hej Zemër. Në vendin e 8 ishte Alban Skënderaj që nuk është larguar për asnjë javë nga ky Like Shqip me Ëngjëll. Kitat e Xhencira kishin rënë me 2 pozicione, ishin në vendin e 7 tani më. Vendi 6 ishte për Capital Team Makro dhe Gjenika. Mike me bajladën e tij ishin të 5, Gent Fatali me X në vendin e 4. Vendi i 3 ishte për Flori dhe DJ Viki me Nallanet e tyre të dyta, edhe vendi i dytë ishte për Gent Prel Vukaj dhe Lyrika Arson me Armalli. Në vendin e parë pasi kishte 3 javë që i nxihej jeta në vendin e dytë, në fund deri në vendin e parë, është dhurata Doras bashkë me DJ Geek me Ejo. Kishte plot 3 javë që nuk lëvizte fare nga vendi i dytë dhe kishte një pozicion me të vërtet statik. Është një personazh shumë i dashur për ju, gjithmonë me këngë ritmike pozitive për të kërcyer. Unë kryqëzoj gishtat për ta parë dhuratën një baladë dashurie, si mund tingëllojë dhe si mund të jetë. Gjithsesi kënga shpëtur mjaft mirë nga publiku dhe nga gjithë ju. Votat e sollën në vend të parë. Për këtë javë ka triumfuar në Like Shqip Top 10 dhurata Dora edhe DJ Geek me Ejo. Ne dëgjojmë tani. Or even rearrange, yeah. Anyone that I deep in place, so I keep an eye on the shadows. Kam përshtypjen, mbaruam edhe për këtë javë. Jo kam përshtypjen, po mbaruam. Dhe tani e kuptova pse jeni kaq të lumtur ju sot, të egzaltuar që flisni, se nuk do më shikoni për një 2 ditë. E gjithë kohën po jemi të lumtur më lal, po shqyr. U shtoft inshallah lumturia tek të gjithë. Një përshëndetje shumë e ngrohtë dhe shumë e dashur për gjithë followers që e kaluan 2 orëshin e mesditës me FunDay çdo ditë, nga e hëna deri në të premte. Ne do të nisim rrugtimin ton ku e mbusim përbashkët dashuria dhe pozitiviteti, edhe nga java tjetër të hënën në 15:00 ndryshe në orën 3. Në Facebook Tv Albania, ku përbris saj vjen dhe një parakalim sensual strishash, po flisnim për personazhin tuaj të preferuar të showbizit shqiptar, po nëse keni dhe tuaj mirë bëni, nëse keni një lagje akoma dhe më mirë, kush e mban mend se ku e lash komentin, po e nis diku aty. Po e nis tek Lindi. Pritë Lindin e kam lexuar sa më kujtua. Frida thot Adam Lambert edhe Lady Gaga janë personazhet e mi të preferuar. Belinda thot Justin Timberlake dhe Sia. Oresti thot është Dua Lipa, Shawn Mendes dhe The Weeknd. Maggie thot është Chris Brown edhe na dërgon dhe shumë puthje dhe ne falenderojmë shumë për gjitha puthjet që na kanë dërguar. Esmi thot është Noisy. Klevi thot është Stresi, si keni lënë komentet afër. Ari thot është Ledri, personazhi im preferuar, dhe Drita thot është Alban Skënderaj dhe David Guetta. Wow, çka kombinim interesant ishte Alban Skënderaj dhe David Guetta. Okej, unë ju falenderoj shumë për gjithë komentet e mundshme që keni bërë dhe vazhdoni t'i bëni në Facebook. Ne sapo mbaroi FunDay i kësaj dite, domethënë që ne mbaruam tani praktikisht. Do të postojmë një tjetër temë në Facebook, pjesën e cilës duhet bëni absolutisht gjithë ju me komentet që ju bëni. Do takohemi të dielën në In Radio në 10 mëngjesit me Like Shqip Top 10 dhe të hënën në 15:00 me FunDay. Wow! Më bukur se kaq nuk mund ta mbyllim. Mirupafshi.